Liderët e bashkimit evropian kanë biseduar në Bruxelles në takimit të ndara me Kryoministrin e Kosovës Albin Kurtin dhe presidentin Sërp Aleksandar Vucic. Kurti dhe Vucic i ndaras janë takuar me kancelarin Gjerman Olaf Scholz, presidentin Francis Emmanuel Macron dhe Kryoministrin Italiane Gjorgja Meloni. Në takim kanë marë pjesë edhe presidenti kshilit evropian Charles Michel dhe shefi politikës e jashme të bashkimit evropian Josep Borrell. Kryeministri i Italisë Giorgia Meloni ka qenë e para nga liderët evropian që është prononcuar në apelim të samitit evropian mbi takimin e zhvilluar. Meloni është shprehur që shpreson të hidhen një hap përpara gjatë ditës së sotme. No, nel trilaterale di poco fa eravamo impegnati sulla... Ne u angazhuam bë një titër skenar kritik sot, që është situata mes Kosovës dhe Serbis, jemi duke kërkuar një zgjidhje mbi bazën e një punë shumë të gjatë që është bërë nga Italia, Franca, Gjermania dhe Bashkimi Evropian. Jemi duke u përpjekur që të hedhim hapa për para. U kemi kërkuar të dyja paleve që të bëjmë progres lidur me zbatimin e marveshjeve dhe dokumenteve që kemi përpiluar vitet e fundit dhe muajt e fundit. Të shohim se si do të ecën zhvillimet gjatë ditës, shpresojmë që të hedhim një hap për para. Para prakisht, Zadan si bashkimit Evropian Peter Stano deklaroj se takimet e ndara janë vazhdimi i procesi që nisi pundjavën e kaluar kur diplomatet përndimor të peshës së madhe vizituan Prishtinën dhe Beogradin. Ideja është që këto takimet të mbahë në margjinat e samitit të bëjes, në shenë bështetje për dialogun. Mesazhi i BE-së është se presin nga Serbia dhe Kosova mën njëherë të u obligimeve që dalin nga dialogu, mën njëherë të nisin të punojnë për të ulur tensionet dhe të rifillojë dialogu. Këshiltarët e liderve të Fransës, Gjermanis dhe Italis së bashku me përfalsusin e posashëm të bashkimit evropian për dialogun Prishtin, Beograd, Miroslav Lajshak dhe emisarin Amerikan Gabriel Escobar ishim pjesit a shtuquaj të rëspes që e madhe që vizituan Prishtinën dhe Beogradin duke prezentuar një plan për normalizimin e mardhanjeve.